Banorët e fshatit Otllak, edhe pse vetëm pak kilometra larg qytetit të Beratit, prej 3 muaj zhvuajnë mungesën e ujit të pishëm në banesat e tyre. Të lodhur nga kjo situatë, banorët kanë shfrytzuar oborret për të ndërtuar puse, edhe me anë të pompave mundohen të furnizohen me ujë, por jo të gjithë e kanë këtë mundësi. Rrjeti ujësjellësi që ka ekzistuar prej vitesh në këtë zonë në këtë moment nuk është funksional dhe në qesmat e 1200 familjeve të këtij fshati nuk rrjedh asnjë pikë ujë. Banorët shprehen se ata janë të detyruar që me kafsh, makina, por edhe me këmbë të mbushin ujë tek qesmat e varrezave të Burdiallasit në hyrje të qytetit të Beratit ose të blejnë ujë. Problemi ujtja, unë me këtë ujë përjetojnë kam 3 muaj. Kam shplan, më falë me shprehen me alet, se që nuk e shë ujë për të pirë. Ne dhe majmë ujë të varrezet e Beratit. Ujë malë i burimi, s'kanë. Po bëjmë tërbeari. Po pje qatë bëjmë të tërpinë dhe e keqe. Kam pusin. Po vje vetë ujtë, jo se kemi paguar lehë. Kemi shkuar dhe kryetari nuk na abderën, kemi shkuar në komunë në Otllak, të administratori asë njëj nuk banë përgjësi. Pavarësisht ankesave ndërvite të banorve të zonës, instancave përkatë se kanë zgjedhur të heshtin për balë kësaj situate.